هذا أرجع إلى نفسي، أنا مقصر مفرط لعل شيء، أحاسب نفسي عندما كانت الصلوات مسموح بها في المساجد، هل كنت أذهب لكل صلاة؟ Ti ajes kart interesant tu është ndarëte vetëm, ndarëte vetëm para se në mbyll xhamiat, a e kompra dy persona që kanë shkuar rregullisht xhami? Hal عندما اسمع النداء كنت اذهب؟ A kam qepër aty në se sapo e kam dëgjuar zonin, më një herë kam ik. لماذا لا نفكر في هذا؟ ممكن هذه عقوبة لنا على من قصر فرط مثلي انا. نعم. Pse nuk mendojmë për këtë çështje? Pse nuk mendojmë se kjo mund të jetë pasojë e veprat tona? إذا هذا معناه أنك أنت الآن لا تترك فرصة للعبادة أبدا. توش بديمة تنوك بيا أبصير على بريمة تيس أصلا إيش المهارة ميتان أصلا. هذا يقول أنا كان عندي فرصة أذهب إلى مكة للعمرة. أي كنت كود سانيا سوين كمبوس راكم داش مشكون نمرة. وهذا يقول كان عندي فرصة للتأشيرة آتي تأشيرة الحج والعمرة. Këtë edhe kam dosh me marë vizë për hajzë ose për unë. O gjaltë, o sëvëth, o akhët, hëtë në amas të tirë. A sëbëb, anë sëbëb. Dhe ajë duke folë kështu, ja do të shkaj sa dja nesër për umre, edhe ke poha, ju më bëllë për është mundësia, nuk është problemi, pëse u më bëllë ke mundësia, për problemi është që te e ke lamë andër, e ke neglizhu, dhe e sa ka orë ka më bëllë, se për ndryshe, ke pas mundësia dhe merë. Të stëgfir. Kërka falje. Tëdru Allah anë ju ferrish. Lutju Allah që me bërë këdani. Hadhe muhim. Kjo është aja që është me rëzë. Amma në gjme akual, në dhar, ej shej, kalam, kala. Kërse ti të bojmë fjallë të dhe qesim gjithë dhe që përhapet, kja nuk është me rëzë. Allah më stërë. Allah, kërka i me rëzë.